Pa, si bën lopa marit? Ne, i dhe kubin, mami. Si bën macja? Mere kubin prap. I dhe prap. Si bën pula? Bravo! Si bën Delia? Be. Këngjur do? Këngjurin të kuqe. Të kuqe. Si janë edukatore, Tamari? Të mira. Të mira. Zgjidh një ngjyrë tjetër? Në portokalli jam. Portokalli. Si do Tamari Dianës? Dano. Dano? Qa do i thimi Dianës në? Të këngja. Bravo. Sa vjetë u shamar? A dy. Pe kubin ti? Pa. Dhe he dhe shpak tani të shikaj. Lëshoj në tokë tani. Si bën lopa, Sheila? Si bën? Bravo. Puçi çik shoqet tani edhe edukatorët.